Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Beatrix në gjendje të rëndë emocionale, Romeo bën gjestin emocionues. Dalja nga Big Brother VIP nuk ka qenë as pak e lehtë për Beatrix, dhe kjo nuk ka kaluar pa u vënë re nga Romeo, i cili menaxhon dhe Instagramin e Donaldit. Ditën e sotme i ka ndarë në profilin e të vëllait një foto ku ai është shfaqur bashkë me Beatrix pranë pishinës dhe një tjetër ku ndodhej i vetëm duke ndjerë mungesën e Trixës. Kjo e fundit la shtëpinë të shtunën e kaluar teksa ndodhej në eliminim përballë Donaldit dhe Angel. Gjatë këtyre ditëve Trixa ka qëndruar e heshtur duke mos postuar në rrjetet sociale, ndërkohë që edhe miqtë e saj e kanë patur të pamundur të komunikojnë me të. Dojna Mema tha dy ditë më parë se Beatrix kishte refuzuar të ishte pjesë e fan club për shkak të gjendjes së rënduar emocionale. Nga ana tjetër, dhe Donaldi është parë shpesh herë i menduar dhe në një moment ka kërkuar të lërë dhe shtëpinë, por është thirrur nga vëllai i madh në dhomën e rrëfimit.